8 dhjetori i vitit të kaluar ishte hera e parë që dikush mori vaksinën e COVID-19. Me të u imunizua Britanikja 90 vjeçare, të cilës ju dha vaksina e kompanisë Pfizer. Mbretëria e Bashkuar ishte vendi parë në botë që nisi fushatën e vaksinimit kundër virusit korona. Izraeli filloi më vonë, por që është shteti që ka imunizuar mbi 90% të popullsisë. Me 27 dhjetor, vaksinimin e popullatës e filloi edhe Greqia. Derisa një dit pasaj, me 28 dhjetor, vaksinimin e filloi edhe Kroacia. Përveç këtyre dy vendeve të rajonit, vaksinimin ka nisur edhe Shqipëria dhe Serbia. Prej 11 janarit ka nisur zyrtarisht programi i vaksinimit edhe në Shqipëri. Të parët që morën këtë shërbim janë punëtorët shëndetësor, policët dhe shërbyesit e tjerë publik, si dhe të moshuarit apo grupet që konsiderohen më të rrezikuarat. Serbia vaksinën e parë solli në mes të dhjetorit të 2020-s, derisa ishte edhe vendi i parë në Ballkan që mori vaksinën e COVID-19. Qindra prej këtyre vaksinave u sollën edhe në veri të Kosovës për serbët e kësaj ane. Vaksionimi popullatës në Maqedoninë e Veriut u mundësua falë Serbisë dhe filloi me 17 shkurt 2021, kur Serbia dhuroi si donacion humanitar 4.680 dozat e vaksinës nga kompania Pfizer. E me 24 të këti muaj e filloi imunizimi edhe në Maltezi. Fushata e vaksinimit kundër COVID-19 ka nisur me injektimin e vaksinës ruse Sputnik.